अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم ولما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون इन आयात का ये तर्जुमा है कि जब इमरान की एक औरत ने कहा ऐ मेरे रब जो कुछ भी मेरे पेट Përkthimi I këtyre ajeteve është नजर कर दिया दुनिया के झमेलों से kujto kur një grua e Imranit tha: O Zoti im, unë ty ta kam kushtuar atë që është në barkun tim, duke e liruar nga çështjet e dunjas, që të shërbëj vetëm ty. Andaj pranoje prej meje, ti me të vërtet dëgjon shumë dhe di shumë. Ajeti tjetër, kur fëmia u arrit aq sa të vraponte me të, Ibrahimi I tha: O djali im, unë shoh shpesh në ëndër që po të flijoj ty. Më thuaj se çfarë mendon ti. I biri I tha: O ati im, vepro ashtu siç je urdhëruar. Dashtë Allahu, pa tjetër do të më gjesh të duruar.
और यही हैं Ajeti वो 3 कामयाब होने वाले është: Le të dalë prej jush një grup के लिए मुमकिन që të नहीं sëras कि वो për në तमाम के mirësi, तमाम इकट्ठे निकल të urdhëroj për të mirat बस e të ndaloj ऐसा prej të क्यों नहीं këqijave. कि Këta उनके njerëz आपस do के të में jenë से të एक गिरोह shpëtuarit. निकल खड़ा हो ताकि वो दीन Ajeti का काम 4 हासिल करें është: और Nuk उसके është काम e को mundur इख्तियार për करें besimtarët të जब वो shkojnë në दीन की luftë तरफ të gjithë वापस njëherësh. लौटें ता शायद Atëherë वो pse nuk अल्लाह का ndodh साथ दें që që prej çdo bashkësie një grup të dalë ये përpara आयत që të studiojë mësimet e fesë dhe të alarmojë सूरह आल इमरान pasi सूरह vet तौबा në mënyrë që të और सूरह mund të साफात shpëtojnë nga ndëshkimi. Këto janë ajete që janë marrë nga surja Ali Imran, surja माँ बाप Tauba की dhe surja बच्चों की सही तरबियत Es-Safat, në बच्चों të के cilat एहसास janë कुर्बानी përmendur temat उजागर करना si और उसके dëshira लिए तैयार करना e nënës, वक्फे जिंदगी की अहमियत reformimi i mirë i prindërve dhe i और fëmijëve, फिर ये कि stimulimi इज्जत i करने का ndjenjës मकसद së क्या है sakrificës tek fëmijët ये बयान किया dhe गया है përgatitja e tyre për të, पहली आयत rëndësia आयत e की dedikimit të है jetës dhe përgjegjësitë e një jete të dedikuar, dhe gjithashtu qëllimi i vërtet i të gjithë këtyre veprave. बच्चे को दीन की खातिर Në ajetin e parë, që është ajeti i 36 i surës Ali Imran, अल्लाह ताला उसे कबूल करे। është përmendur dëshira e një nëne सूरह साफात की आयत है që dëshiron t'ia kushtojë fesë fëmijën e saj. Dhe është përmendur edhe lutja e saj që Zoti t'ia pranojë. कुर्बानी के लिए तैयार करने की Pastaj recitova बेटे की ajetin 103 të surës Es-Safat, का खुदा ताला në të cilin përmendet që si babai देने के लिए babai rriti dhe përgatiti djalin e tij për ta sakrifikuar në rrugën e Zotit, dhe gjithashtu si djali shpreh gatishmërinë për të dhënë çdo lloj sakrifice në rrugën e Zotit. Pra, përpjekjet e babait e lidhi djalin me pëlqimin e Zotit aq shumë मुझे हमेशा तैयार sa që djali tha: और ना सिर्फ तैयार ti do të më gjesh gjithmonë të gatshëm për të bërë çdo lloj sakrifice. Madje thot që unë jo vetëm do të tregohem i gatshëm, por do të tregoje performancën më të shkëlqyer të durimit dhe të qëndrueshmërisë. नेकियों के फैलाने Më pas recitova ajetin 105 të surës Ali Imran, në të cilin është përmendur और बदियों को një grup njerëzish i cili angazhohet në përhapjen e të mirave dhe në ndalimin e të këqijave, जो अल्लाह sepse këto gjëra sjellin pëlqimin e Zotit कामयाब करती हैं। dhe u mundsojnë robërve सूरह तौबा की आयत sukses dhe shpëtim. तलावत की आखिर में 122 आयत Pastaj në fund recitova ajetin 122 të surës At-Tauba, në të cilin Allahu i Madhrishëm thot: और दीन का फहम क्या है për të bërë dallim midis së mirës dhe të keqes, duhet të dini thelbin e fesë. क्योंकि Çfarë është thelbi i fesë? Ai është Kurani famlart apo Sheriati i Islamit. Sepse Allahu i Madhrishëm thot: "Wa raditu lakumul Islam dina." Unë ju a kam zgjedhur Islamin si fe. पसंद किया है। Pra, për të gjetur बस अल्लाह ताला pëlqimin e Allahut të Madhrishëm, duhet ta studiojmë e ta kuptojmë Kuranin famlart dhe duke treguar qëllimin e gjithë kësaj pune, दुनिया को Zoti tha, हलाकत से në mënyrë që ju të mund të shpëtoni botën nga ndëshkimi. कानून है जिसका हक अदा करने के Kështu që kjo është ajo temë, अल्लाह ताला ajo detyrë për ta kryer të cilën Allahu i Madhrishëm në këtë kohë themeloi xhamatin musliman Ahmedia përmes Mesihut të premtuar alayhis salam. जिसमें Ky është ai xhamat në të cilin shohim që si nënat bëjnë lutje për të dedikuar fëmijët e tyre, që në kohën kur ata janë në bark, me të vetmen dëshirë para Zotit: O Zoti im, unë ty ta kam kushtuar atë që është në barkun tim, duke e liruar nga çështjet e dunjas, që të shërbej vetëm ty, andaj pranoje prej meje. करते हुए यानी दुनिया के झमेलों से आजाद करते हुए बस तू उसे कबूल फरमा। Mund të hidhni një sy आज në të gjithë botën, आप नजर दौड़ा के देख लें përveç nëne. सवाए जमात Nuk ka grua në botë që lutet
dhe dedikon fëmijën e saj para lindjes në këtë mënyrë. Përveç nënave ahmediane, nuk mund të gjeni ndonjë nën tjetër që ushqen këtë dëshirë në zemrën e saj. Nënat ahmediane, qoftë ato që janë në Pakistan, qoftë në Indi, qoftë në ndonjë vend tjetër të Azisë, qoftë ajo që jeton në Afrikë, apo në Evropë, në Amerikë, apo në Australi, apo në Ishuj. Secila prej tyre, për një qëllim të lartë, paraqet fëmijën e saj, duke i kërkuar për lutje kalifit të kohës që Zoti t'ia pranojë. Këtë gjë mund të gjeni vetëm tek një nën ahmediane. Ato shqetësohen që kalifi i kohës të mos refuzojë kërkesën e tyre. Pra këtë ndjenje nuk mund ta gjeni diku tjetër, sepse nuk mund të lind diku tjetër, pasi ajo buron vetëm nga një xhamat që themeloi i dashuri i vërtet i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe i cili gëzon edhe sistemin e kalifatit. Dhe jo vetëm kaq. Vetëm në xhamatin Ahmedia ka baballar të tillë, të cilët rrisin fëmijët e tyre, edukojnë fëmijët e tyre në atë mënyrë që fëmijët kur arrijnë në moshën e pjekurisë tregohen të gatshëm për çdo lloj sakrifice. Ata i shkruajnë kalifit të kohës, duke thënë: premtimi i parë ishte nga prindërit e mi dhe premtimi i dytë është nga ana ime. Më dërgoni ku të doni për të bërë sakrifica. Ju gjithmonë do të më gjeni ndër të duruar e të qëndrueshëm dhe ndër ata që nuk kthehen nga betimi i prindërve. Këta janë fëmijë të cilët me të drejtë quhen djemt besnik të umetit të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Këta janë njerëz të cilët me të vërtet do të përmbushin përgjegjësinë e tyre të qenit pjesëtar të umetit të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edukimi i prindërve i ka stolisur këta fëmijë edhe me përmbushjen e detyrimeve ndaj Zotit, edhe me përmbushjen e detyrimeve ndaj krijesave të Zotit. Ata fëmijë kanë dëshirë të studiojnë edhe fenë, po ashtu kanë dëshirë edhe ta praktikojnë atë. Dhe pastaj ata mbajnë një patos të zell të fortë për përhapjen e mesazhit të Islamit. Gjithmonë mbani mend popujt që mbetën të gjallë, xhamatet që përparojnë, asnjëherë nuk i lënë të vdesin këto ndjenja, këto dëshira për të përmbushur betimet dhe për të sakrifikuar, për të mbajtur gjallë këto ndjenja. Ata gjithmonë vijojnë të bëjnë rifreskim të përpjekjeve të tyre. Nëse shohin që njerëzit në ndonjë vend filluan të përtojnë, atëherë ata marrin masa përmirësimi. Po ashtu, edhe vetë detyra e kalifatit është që të zbatojë porosinë e Zotit, siç thot Kurani: këshilla jote i ndihmon besimtarët. Edhe kalifati pra në këtë mënyrë e përkrah xhamatin, në mënyrë që xhamati të mos ngathet në përparimin e tij, në mënyrë që grupet e njerëzve të përgatiten njëri pas tjetrit
për të përhapur mesazhin e Zotit të Lartësuar. Ashtu siç lumenjt apo përrojnë që rrjedhin gjithmonë e gjelbrojnë dhe e blerojnë tokën. Në të njëjtën mënyrë, grupi i njerëzve që i shërben fesë, nëse vjen rrjedhshëm, i këndell gjallërinë shpirtërore. Në vendet ku bujqësia zhvillohet fal kanalizimeve të ujrave apo puseve, bujqit e atyre vendeve dinë që nëse një pjesë e arës nuk ujitet mirë dhe rrjedhja e ujit ndërpritet, atëherë e gjithë ara duhet të ujitet nga fillimi. Kështu bujku humb edhe kohën edhe ujin. Në të njëjtën mënyrë, nëse nuk bëhen përpjekje të vazhdueshme për edukimin dhe për përhapjen e mesazhit, ose nëse nuk mjaftohen njerëzit që bëjnë këto përpjekje, atëherë uji shpirtëror që rrjedh me ndalesa nuk mund të vadis xhamatin ashtu siç duhet. Dalin pengesa në përpjekjet e të përhapjes së misionit dhe të edukimit. Prandaj Allahu i Lartësuar thot në ajetin kuranor që nga çdo popull gjithmonë duhet dalë një grup i cili rrjedhjen e ujit shpirtëror të mos e lërë të ndërpritet. Prandaj unë sot edhe një herë do t'ju rikujtoj që skemen e Wakfenauit, pra të dedikimit të ri, që kishte nisur kalifi i 4 i Mesiut të premtuar Allahu i mëshiroft, pra skemen që prindërit të dedikojnë fëmijët e tyre para lindjes së tyre. Pra ai e kishte nisur me dëshirën dhe me lutjen që grupi për të shërbyer fesë gjithmonë të gjendet i gatshëm në çdo kohë dhe në çdo situatë. Kjo rrjedhje e ujit nuk do të ndërpritet ndonjëherë. Xhamati do të gjejë shërbetor që do të përkthejnë literaturën e tij, do të gjejë shërbetor në një sasi të madhe për të përhapur misionin e tij dhe për të bërë përpjekje të duhura edhe në edukim. Do të gjejë dedikues të tillë që do të vijojnë organizimin e sistemit të xhamatit. Prandaj, këtë gjë ne gjithmonë duhet të kemi. Fëmijët e tyre nuk duhet të kujtojnë se ata janë të lirë nga obligimi, ata u liruan nga obligimi i tyre. Padyshim, dëshira për të sakrifikuar fëmijët në këtë mënyrë është e lëvdueshme. Çdo vit, mira kërkesa vijnë në xhamat nga prindërit ahmedian që paraqesin në rrugt të Zotit fëmijët e tyre akoma pa lindur. Por pas dorëzimit të kësaj kërkese, edhe rritet shumë përgjegjësia e nënës edhe e babait. Edukimi dhe përgatitja e këtyre fëmijëve me një synim të veçantë, i cili është që ata të bëhen shpëtimtar të botës nga shkatërimi. Dhe pra duhet të angazhohen prindërit për këtë synim. Dhe këtë përgatitje më së pari duhet të bëjnë prindërit. Të japin fëmijëve kohën e tyre, të shpenzojnë aftësitë e tyre për ta, që sa më parë ata të kenë kontakt me Zotin e Lartësuar. Ata duhet t'i edukojnë fëmijët që nga veçlia, në mënyrë që ata të inkuadrohen në sistemin e xhamatit dhe të tregohen të gatshëm për çdo lloj sakrifice për xhamatin. Ata duhet të edukohen në atë mënyrë që të mos kenë ndonjë dëshirë tjetër. Më vonë, kur fëmijët Wakfenau arrin në moshën e pjekurisë, ata duhet të jenë të kthjellët nga mendja, pra në mendje që ata vetëm do t'i shërbejnë fesë. Edukoni sa më shumë këta fëmijë që synimi i jetës suaj është studimi i fesë. Pra po flas për fëmijët Wakfenau. Për të studiuar fen, ata duhet të vinë në kolegjin e xhamatit, që quhet Xhamia Ahmedia. Fëmijët Wakfenau sa më shumë duhet të shkojnë në Xhamia Ahmedia. Por sipas të dhënave që kam, përveç Pakistanit, në të gjitha vendet shumë pak Wakfenau po shkojnë në Xhamia Ahmedia. Në Pakistan, me bekimin e Zotit, 1033 fëmijë Wakfenau aktualisht
po studiojnë në fakultetin në kolegjin e Xhamatit, pra në Xhamia Ahmadiyya. Ndërsa në Indi vetëm 93 fëmijë wakfeno janë në pra 93 student wakfeno janë në Xhamia Ahmadiyya. Kam përshtypje që zyra wakfeno gabimisht më dha një shifër jo të saktë, sepse duhet të ishin më shumë. Sidoqoftë, nëse ka gabim, atëherë zyra wakfeno të Indis të më lajmëroje që sa student wakfeno po studiojnë aktualisht në Xhamia Ahmadiyya. Në Gjermani kemi 70 student wakfeno. Ky raport është i vitit të kaluar, tani janë më shumë se 80, besoj, por këtu përfshihen edhe student wakfeno të vendeve të tjera evropiane. Në Xhamia Ahmadiyya të Kanadas, 55 student wakfeno po studiojnë. Edhe ky është raporti i vjetër, aktualisht mund të jenë pak më shumë. Megjithatë, këtu përfshihen edhe studentët wakfeno të Amerikës. Në Xhamia Ahmadiyya të Anglisë, sipas raportit të vjetër, kanë qenë 120 student. Tani mbasi edhe këtu është rritur numri. Pra edhe këtu studentët vinë nga vendet e ndryshme të Evropës. Në Xhamia Ahmadiyya të Ganës, pra në Afrikë, 12 student wakfeno po studiojnë. Më duket se 12 wakfeno janë në kolegjin e ri, që është deri në master. Ndërsa në Xhamia Ahmadiyya të Bangladeshit kemi 23 student wakfeno. Kështu gjithsej, studentët wakfeno që po vazhdojnë fakultetin e Xhamatit, pra sipas të dhënave që kam marrë nga zyra wakfeno, janë 1400. Kurse fëmijët wakfeno janë shumë, vetëm djemt janë afërsisht 28.000. Para nesh shtrihet e gjithë bota si fushë veprimtarie: Azia, Afrika, Evropa, Amerika, Australia, Ishujt. Ne duhet të arrijmë në çdo vend, jo vetëm në çdo kontinent, jo vetëm në çdo shtet, jo vetëm në çdo qytet, por në çdo komunë, në çdo fshat, madje te çdo njeri i botës, ne duhet të arrijmë dhe të japim mesazhin e bukur të Islamit. Për këtë punë, vetëm pak misionar nuk mund të mjaftojnë. Zakonisht kur fëmijët wakfeno janë të vegjël, ata dhe prindërit e tyre tregojnë shumë nga zëllim. Por sa rriten në këtë shoqëri perëndimore për shkak të moskujdesis nga ana e prindërve, për shkak të ndikimit të arsimit laik, ose për shkak të shoqërimit me shokët e tyre të ndryshëm, fëmijët në vend të hynë në Xhamia Ahmadiyya, pra në kolegjin e Xhamatit, priren të marrin drejtime të tjera studimi. Pra, kur janë të vegjël dëshirojnë të shkojnë në xhamia, por kur mbarojnë shkollën e mesme, u ndryshojnë dëshirat. Padyshim, disa fëmijë mund të jenë vërtet të shkëlqyer në ndonjë lëndë të caktuar, por prirjet e tyre dallohen që nga fëmiria. Ata tregojnë një interes të jashtëzakonshëm në ndonjë lëndë të veçantë, për shembull në shkencat natyrore e tjera, në të cilën ata tregojnë shumë të shkathët. Ata patjetër duhet të inkurajohen për t'i vazhduar ato drejtime. Por shumica prej fëmijëve zgjedhin drejtimin e tyre vetëm për shkak të ndikimit të shoqërisë. Më vonë, pra e zgjedhin në fund. Fëmijët kur vinë dhe më takojnë, unë i pyes dhe vrej që deri në klasën 10 ata nuk kanë të qartë në mendje se çfarë drejtimi do të vazhdojnë. Prandaj, nëse edukimi i tyre nga ana e prindërve, që nga veçlia, që nga fëmiria të jetë e tillë që fëmia të fiksoj që ai është një fëmijë wakfeno dhe çdo gjë e tij i përket xhamatit, vetëm atëherë këta fëmijë mund të shërbejnë me shpirtin e vërtet të dedikimit, dhe vetëm atëherë ata edhe mirakosen për t'u këshilluar me qendrën për zgjedhjen e drejtimit të tyre. Siç u tregova që tani për tani vetëm në xhamatin Ahmadiyya ka prindër të tillë, të cilët dedikojnë fëmijët e tyre me një ndjenjë të lartë dhe edukojnë fëmijët e tyre po me atë ndjenjë të pastër.
मरकज से जमात से रहनुमाई की Por जरूरत हो जो पैदा होगी ne nuk mund të themi जैसा कि मैंने që कहा कि इस वक्त सिर्फ जमात अहमदिया में shumica që paraqesin fëmijët e tyre në vakfeno, ashtu siç e paraqesin në të njëjtën mënyrë edhe i edukojnë. दर्द से करते हैं कि बच्चे जमात की खिदमत करने वाले Prindërit, और वक्त की रूह pra ata prindër करने वाले të cilët paraqesin fëmijët e tyre në vakfeno, कि अक्सर duhet të bëjnë një kontroll जो अपने बच्चों që को फिनाव में deri në çmas ata po përmbushin detyrën e tyre की तरफ भी इस तरह me të cilën ata ngarkohen kur i dhurojnë fëmijën e tyre xhamatit. जो अपने बच्चों Deri në çmas ata po përpiqen ta zbukurojnë këtë dhuratë. ये जायजे Deri në çmas ata po përpiqen ta stolisin dhuratën e tyre जमात को para se t'ia dorëzojnë xhamatit. अपना हक Dhe deri në çmas ata pra plotësojnë detyrimet e tyre. की कोशिश कर रहे हैं Në këto vende perëndimore ku ka liri pa kufi, ka shumë nevojë të kenë kujdes ndaj fëmijëve. वो अपने Po ashtu edhe në vendet aziatike apo në vendet e varfra afrikane, pas dedikimit të fëmijës, prindërit nuk duhet të mbeten të pashqetësuar. Madje जो निगरानी की जरूरत është detyra e nënës, por edhe e babait, है और अफ्रीका që ata bashkërisht të bëjnë përpjekje të duhura. वक्त कर Dua t'u them edhe atyre fëmijëve vakfeno që kanë arritur në moshën e 12 apo 13 vjeçare, duhet të filloni të mendoni për veten tuaj, të kuptoni mirë rëndësinë tuaj, të mos gëzoheni vetëm nga fakti që jeni fëmijë të vakfeno. बारे में Ju do ta kuptoni rëndësinë tuaj vetëm atëherë kur do ta kuptoni edhe synimin e dedikimit tuaj. इतने का इस बात को खुश ना हो जाए Atëherë do të keni vëmendje ndaj asaj që çfarë duhet të arrini. अपने मकसद का पता Kurse fëmijët vakfeno të moshës 15 vjeçare, pra si djemt ashtu edhe vajzat, duhet ta kuptojnë maksimalisht rëndësinë e tyre, përgjegjësinë e tyre. लड़कियों को तो Në ajetet që kam recituar, nuk është përmendur vetëm dëshirë dhe nuk është përmendur vetëm dëshira dhe përgjegjësia e një personi apo një grupi njerëzish, por edhe fëmijëve u është tërhequr vëmendja. Në dritë të këtyre ajeteve do t'ju tregoj disa pika të rëndësishme. या एक ग्रुप Pra, चंद लोग fëmijëve, ख्वाहिश और gjëja e parë që çdo vakfeno fëmijë të ketë në shpirt बल्कि është को जो दिलाई गई që nëna e tij para se të lindte ai, जो हर वक्त pati një dëshirë në zemrën e saj për ta dedikuar atë. Pastaj në mënyrë shumë të përulur bëri edhe lutje për plotësimin e dëshirës së vet. मां ने Kësaj dëshire më vonë i bashkohet edhe babai. Prandaj, fëmia, duke respektuar dëshirën dhe lutjen e prindërve të tij, ख्वाहिश दिल में पैदा की ta bëj veten të denjë për të qenë i dedikuar në rrugën e Zotit. बस बच्चे को Dhe kjo mund të ndodhë vetëm atëherë क्योंकि kur ai përpiqet दुआ में të drejtojë mendjen, zemrën, fjalët dhe veprat e tij në përputhje me pëlqimin e Allahut të lartësuar. आपको अल्लाह ताला की नजर Së dyti që fëmijët vakfeno duhet të kenë parasysh është që prindërit tuaj ju kanë bërë një favor shumë të madh. दिमाग को Dhe për këtë arsye, ju në njërin anë të luteni për ta që Zoti të tregojë mëshirë ndaj tyre, dhe në anën tjetër, दूसरी बात ju duhet të shihni me përfillje të madhe çdo hap të tyre që ata hedhin për edukimin tuaj dhe për rritjen tuaj shpirtëror. ये दुआ Dhe ju të kuptoni mirë që të kontribuoni edhe ju në përpjekjet që prindërit tuaj janë duke bërë. उनकी तरफ से Të pranoni çdo përpjekje të tyre që ata po bëjnë për edukimin tuaj, dhe kurse si të mos dëmtoni apo të njollosni premtimin e prindërve tuaj që ata kanë bërë duke ju dedikuar. को पूरा करने के लिए Një vakfeno duhet të ndjejë në mënyrë maksimale rëndësinë e dhënies së përparësisë fesë ndaj botës. और अपने माँ बाप के अहद Fëmijët vakfeno duhet të dinë që prej tyre kërkohet përmbushja e këtij premtimi në mënyrën më të shkëlqyer. रखने के अहद Së treti, fëmijët vakfeno duhet të betohen që do të tregojnë durim dhe qëndrueshmëri për të fituar pëlqimin e Allahut të lartësuar, për të dhënë çdo lloj sakrifice. Një vakfeno të betohet që sado të vështira qofshin rrethanat,
Unë me çdo kusht do t'i mbetem besnik premtimit të dedikimit tim. Asnjë lakmi materiale nuk mund ta lëkund premtimin tim të dedikimit. Pra, një betim të tillë duhet të bëj një fëmijë vakfinon. Në këtë kohë, me bekimin e Zotit të lartësuar, xhamati është në gjendje të mirë, mashallah. Zoti i ka bërë favor të madh xhamatit, por gjatë kohës së kalifit të dytë të Mesiut të premtuar Islam në Kadian, disa vite ishin edhe të tilla. Aq shumë i ngushtë ka qenë xhamati nga ana financiare, saqë misionarët pak shpërblim që merrnin për mbijetesë, ai nuk u jepe i plot për shumë muaj radhazi. Po ashtu, pas mërgimit nga Kadiani në Rabwa, në fillim, pra, edhe në Rabwa e njëjta ka qenë gjendja. Por me gjithë këto rrethana, të jetë të vështira të dedikuarit Ahmedian të asaj kohe asnjëherë nuk bën qoftë edhe një ankesë dhe nuk e ndalën misionin e tyre. Këto që ju tregova janë të hershme. Edhe tani vonë në vitet 70 dhe 80 në disa vende të Afrikës kështu ka qenë situata, kur misionarët me vështirësi mbijetonin. Pagën që merrin nga xhamati u mbaronte maksimumi me 15 apo 20 ditë. Misionarët vendas ushqeheshin vetëm një herë në ditë, sepse kaq e merrnin pagën ata prej xhamatit. Por ata gjithmonë i qëndruan besnik premtimit të tyre të dedikimit dhe misionin e tyre asnjëherë nuk e lanë të ndërpritet. Së katërti, fëmijët vakfinon duhet të vetëdijsohen sa më shumë që ata janë prej atyre njerëzve të cilët përhapin të mirat dhe ndalojnë të këqijat. Dhe për këtë ata duhet të përpiqen ata të vendosin standarde të larta të virtyteve të tyre. Kur do të ndodhë kjo, pra të vendosen kritere të larta morali, kur përhapen të mirat dhe ndalohen të këqijat prej tyre, atëherë njerëzit e tjerë vetvetiu do të tërhiqen pas modelit të tyre. Dhe në këtë mënyrë, fëmijët vakfeno do të përparohen akoma më shumë. Pra, është shumë e nevojshme që fëmijët vakfeno të krijojnë këtë ndërgjegje në zemrat e tyre dhe gjithashtu pastaj të bëjnë përpjekje njëherësh. Së pesti, për të bërë dallim midis së mirës dhe së keqes, fëmijët vakfeno duhet të thellohen mirë në studimet e Kuranit dhe të haditheve, në studimin e librave dhe thënieve të Mesiut të premtuar Islam, në mënyrë që të shtojnë dijen e tyre shpirtërore. Edhe për këtë, ata gjithmonë duhet të vazhdojnë përpjekjet. Padyshim, një student i kolegjit të xhamatit, pra i Xhamia Ahmedia, merr njohuritë fetare, por pasi të diplomohet, ai nuk duhet të kujtojë që dija ime u përsos tashmë. Madje ai gjithnjë duhet të përpiqet që të shtojë dijen e tij. Dija fetare mbetet e dobishme derisa ajo përditësohet me njohuri të reja, pra të vaditet me ujë të freskët. Po ashtu, ata vakfeno që nuk janë në kolegjin e xhamatit, pra në fakultetin në Xhamia Ahmedia, edhe ata vazhdimisht duhet të studiojnë këto gjëra. Nuk është të thënë që ata fëmijë që janë në shkolla laike nuk kanë nevojë për njohuri fetare. Jo, nuk është kështu. Ata duhet të studiojnë gjithë literaturën që është në dispozicion. Ata duhet të kenë interes të madh për të studiuar Kuranin famlar dhe interpretimin e tij. Ata duhet të studiojnë gjithë librat e Mesiut të premtuar Islam që janë përkthyer në gjuhën e tyre. Së gjashti, që Allahu i lartësuar ka porositur dhe së cilës një fëmijë vakfenau duhet t'i kushtojë shumë rëndësi është që ai praktikisht të hidhet në fushën e përhapjes së misionit. Pra, të tregohet i shkathët për të përhapur misionin e xhamatit. Disa vajza vakfeno ankohen që nuk ka ndonjë xhamia, pra në një fakultet për to. Pra, ankohen që nuk mund të arsimohen për studimet fetare. Por edhe ato, nëse do të përpiqen vetë, siç e kam treguar më herët, atëherë edhe ato mund të gjejnë mjaft mundësi për të bërë tabligh, pra mundësi për të përhapur mesazhin. Prandaj fusha e tabligut, fusha e përhapjes së misionit është e hapur për çdo kënd, në të cilën çdo vakfeno ka nevojë të tregojë aftësitë e tij.
Çdo vakfeno me vrull duhet të marrë pjesë në përhapjen e misionit. Ai duhet të kujtojë që nuk do të mbetet I qetë derisa bota të mos vi nën flamurin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pikërisht kjo ndjenjë dhe ky vrull do t'i stimulojnë ata të marrin sa më shumë njohuri fetare. Së shtati, fëmijët vakfeno, sidomos djemt, duhet të kenë parasysh që ata janë në atë grup I cili do të shpëtojë botën nga shkatrimi. Nëse keni dije dhe po gjeni edhe mundësi, por nëse nuk keni ndjenjë të pastër për të shpëtuar botën nga shkatrimi, nëse nuk keni dhimbje për të shpëtuar njerëzimin nga shkatrimi, atëherë nuk mund të bëni përpjekje me zemër të pastër. Dhe prandaj ka mundësi që edhe Zoti nuk do t'ju jap bereqet në punët tuaja. Prandaj për të përhapur mesazhin e Zotit, çdo zemër e mallëngjyer të bëjë lutje para Zotit. Pikërisht lutjet tona që do të burojnë nga zemra, inshallah, do të na mundsojnë sukses në misionin ton. Prandaj çdo kush duhet të ketë parasysh që lutjet tona nuk duhet të kufizohen vetëm deri te njerëzit tanë. Madje ato duhet të bëhen për çdo kënd, në mënyrë që asnjë njeri të mos privohet nga ai bekim që Zoti I lartësuar na e dha neve sot. Gjithashtu, nuk duhet të harrojmë që arritja e synimeve tona nuk mund të realizohet pa lutje të sinqirta. Dhe pra ato lutje që janë të mbushura me dashamirësi ndaj njerëzve. Prandaj, këto gjëra, këto mendime duhet t'i ketë një vakfeno, një ahmedian I dedikuar. Pa këto, shpresa e suksesit është vetëm një ëndër që nuk mund të realizohet. Ata vakfeno që nuk punojnë për këto gjëra, mbajnë vetëm një status apo etiket që ata janë të dedikuar, por pa vepër. Kurse ne nuk punojmë për status. Absolutisht jo. Këtë nuk dëshironin as ata prindër, të cilët I dhuruan xhamatit fëmijët e tyre. Prandaj, ashtu siç ju kam thënë, edhe për prindërit, edhe për fëmijët, vakfeno është edhe për prindërit, edhe për fëmijët vakfeno. Është e domosdoshme të plotsoni përgjegjësinë tuaj. Do t'ju tërheq vëmendjen edhe një herë që ju keni nevojë për dijen e fesë për të përhapur fenë në botë. Këtë dije më së shumti mund ta merrni vetëm nga fakulteti I cili synon të arsimojnë njerëzit në këtë drejtim. Fakultet ky në xhamatin Ahmedia njihet me emrin Xhamia Ahmedia. Si që tregova pak më herët, sot me bekimin e Allahut të lartësuar, xhamia nuk gjendet vetëm në Pakistan apo në Kadian, por e kemi edhe në Angli, edhe në Gjermani, edhe në Indonezi, edhe në Kanada, edhe në Gan, ku, si që tregova, sapo është përuar xhamia e re për misionarët. Më përpara aty xhamia ishte vetëm për 3 vjet, pra për muallimet. Tani ajo do të përgatisë edhe muballif shahid, të cilët për momentin do të shërbejnë në vendet e Afrikës. Pastaj kemi xhamia edhe në Bangladesh. Puna e përhapjes së mesazhit është mjaft e madhe, e cila mund të kryhet më së miri nga misionarët e stërvitur. Prandaj, shumica e fëmijëve vakfeno duhet të hyjnë në xhamia Ahmedia. Kurse sipas të dhënave që
ju kam treguar याफ्ता मुबल्लिगीन से ही ज्यादा बेहतर तौर पर हो सकता janë të pamjaftueshëm për है। ne. इसलिए वाकफी ने 9 को Vetëm me kaq ne jo vetëm që në të ardhmen e shpejt nuk mund të dërgojmë misionar në çdo komunë të çdo shteti, por edhe për një kohë të gjatë nuk mund ta realizojmë këtë projekt. इससे तो हमें हर मुल्क के हर इलाके Derisa nuk do të kemi muballigh dhe muallim, pra misionar të mirëfilt me kohë të plot, ne nuk mund të sjellim ndonjë ndryshim revolucionar në fushën e përhapjes së mesazhit. जब तक कुल वक्ती और मौलवी Raportin që kam nga zyra Vakfe No, kam përshtypje që ky raport është deri në korrik të vitit 2012. तबलीगी प्रोग्राम Sipas këtij raporti, ata fëmijë Vakfe No, pra djemt dhe vajzat të cilët kanë kaluar moshën 15 vjeçare janë 25.000 deri tani. 2012 तक Pra ndër të cilët djemt janë 16.988, në këta 25.000 vetëm në Pakistan janë 10.687. Pas Pakistanit më shumë fëmijë Vakfe No kemi në Gjermani, ku janë 1.887 djemt dhe 1.155 vajza. Pastaj kemi në Angli 918 djem dhe 800 e ca janë vajza, pra gjithsej në Angli janë 1798. Por ata që u regjistruan në Xhamia Ahmedia janë shumë pak, edhe në Gjermani, edhe në Angli. Në këto लेकिन जामिया pra në të dyja këto vende studentët vinë edhe nga vendet e tjera të Evropës. Në këtë mënyrë numri i studentëve Vakfe No reduktohet akoma më shumë. यूरोप के दूसरे मुल्कों Po ashtu, ky numër vijon të jetë i vogël edhe në Xhamia Ahmedia të Kanadas. Xhamatet kërkojnë misionar, pra muballigh dhe muallim, por ata duhet të dinë që duhet të përgatisin fëmijët Vakfe No për të ardhur në Xhamia Ahmedia. Në Kanada dhe në Amerikë kemi 800 fëmijë Vakfe No mbi moshën 15 vjeçare. Nëse këto do të përgatiten, pra nëse këta do të përgatiten, atëherë në 2 vitet e ardhshme numri i studentëve të kolegjeve të pra të Xhamia Ahmedia të atje mund të shtohet në mënyrë drastike. खासी बढ़ाई जा सकती Duke u bërë misionar, jo vetëm që do të përhapin mesazhin e xhamatit, por do të përkthejnë edhe librat e Mesiut të Premtuar Islam në gjuhë të ndryshme. है करके Pasi të diplomohen nga Xhamia Ahmedia, ata edhe mund të bëjnë specializime në gjuhë të ndryshme. Pastaj ata fëmijë Vakfe No që nuk vinë në xhamia, edhe ata duhet të interesohen për të mësuar gjuhë të ndryshme. जामिया पुरानी Siç e kishte thënë edhe kalifi i 4, Allahu e mëshiroft, dhe që është e domosdoshme që ata të cilët punojnë për përkthime duhet të zotrojnë mirë 3 gjuhë: कम से कम gjuhën e tyre amëtare, gjuhën urdu dhe gjuhën arabe. और ये जरूरी भी है Gjuhën arabe do të mësojnë sepse do të studiojnë Kuranin famëlar, do të thellohen në interpretimin e tij dhe literaturë të tjerë të fesë islame. नहीं है Përveç kësaj, derisa nuk dinë arabisht, nuk mund të përkthejnë mirë Kuranin famëlar. Po ashtu, edhe gjuha urdu është e nevojshme, sepse në këtë kohë vetëm nga librat e Mesiut të Premtuar Islam mund të gjeni kuptimin e vërtet të fesë. इसलिए जरूरी है Sepse interpretimet e tij, librat e tij dhe thënjet e tij përbëjnë një thesar dhe një trashëgimi që mund të sjellë një revolucion në botë, që mund t'ia tregojë botës mësimin e vërtetë të Islamit, që mund t'i tregojë botës interpretimin e vërtetë të Kuranit famëlar. Prandaj, nuk ka çare pa zotruar mirë edhe gjuhën urdu. पैदा कर सकती हैं जो सही Ishte një kohë kur xhamati kishte shumë vështirësi हकीकी për të bërë përkthime. दुनिया को बता सकती हैं Në fakt, kjo vështirësi ekziston edhe sot. Por tani deri diku studentët e xhamiave, pra të kolegjeve të xhamatit, të vendeve të ndryshme, एक वक्त था e kanë zvogluar këtë vështirësi. Ose thënë me sakt, ata kanë vëmendje në këtë drejtim. Disa prej studentëve xhamia लेकिन po ngarkon disa prej studentëve xhamia po ngarkon edhe për të përkthyer libra të ndryshëm nga urdu, që do t'i shërbejë atyre si tem diplom. जामिया अहमदिया Ata kanë përkthyer librat e Mesiut Premtuar Islam, disa libra të kalifit të dytë, dhe sipas mentorëve apo pra udhëheqësve të tem diplomave të tyre, niveli i tyre ka qenë i kënaqshëm. Por edhe nëse niveli nuk është i lartë, ata mund të stërviten më mirë në këtë drejtim. Gjithsesi, është një përpjekje e mirë. के सुपरवाइजर Megjithatë, janë pak studentë që mund të bëjnë këtë punë, të cilët mund të përkthejnë maksimum 4 apo 5 libra. Neve na duhen gjuhtar me shumicë.
Fëmijët Wakfeno duhet të kushtojnë shumë vëmendje në këtë drejtim. Nëse ndonjë Wakfeno fëmijë që nuk është në xhamia bën specializim në ndonjë gjuhë, atëherë ai duhet të mësojë mirë edhe gjuhën arabe, edhe gjuhën urdu, siç u tregova edhe pak më herët. Pa këto dy gjuhë, ai nuk mund të arrijë qëllimin për të cilin kushton rëndësi për të mësuar një gjuhë të caktuar. Disa njerëz ngrenë akuzë ndaj xhamatit Ahmedia, pra ndaj kolegjit të xhamatit, që niveli i dijes nuk është i kënaqshëm, flasin për xhamia Ahmedia të Anglisë dhe të Gjermanisë dhe të ndonjë vendi tjetër. Këto janë akuza të rreme. Argumenti që ata japin është që thonë se të diplomuarit nuk mund të flasin arabisht ose nuk janë mirë në komunikim në gjuhën arabe. Për sa i përket mjeshtërisë në gjuhë, pak e arrin, sepse në xhamia Ahmedia studiohen shumë lëndë, nuk studiohet vetëm gjuha arabe. Kurse në medreset të tjera përqendrohet te një apo disa lëndë të caktuara. Kurse këtu te ne mësohen shumë lëndë. Po nëse vërehet që ndonjë student i caktuar ka prirje për të mësuar gjuhë të huaj, atij i jepet mundësia të bëjë specializim në atë gjuhë. Te studentët e tillë nuk do të keni ankesën që ai nuk flet apo nuk komunikon mirë në këtë apo atë gjuhë. Megjithatë, programi mësimor që ka xhamia Ahmedia është shumë i gjerë, të cilin me bekimin e Allahut studentët janë duke studiuar. Në Pakistan, nga që xhamia është e vjetër, atje bëhen edhe specializime. Realisht, ankesa të tilla janë hile për të mos dërguar fëmijët e tyre në xhamia. Si që tregova që me bekimin e Allahut, studentët që janë diplomuar nga xhamia Ahmedia e Anglisë dhe ajo e Kanadas, të cilët deri tani sadopak kanë shërbyer, kanë sjell rezultate të kënaqshme me bekimin e Zotit. Gjithsesi, dia e tyre, si që tregova, inshallah do të shtohet me kalimin e kohës. Prandaj, ata që thonë fjalë të tilla apo shkurajojnë disa studentë për të regjistruar në xhamia janë një fitne ose kanë përbërje hipokrizie në shpirtin e tyre. Prandaj ata duhet të pendohen, duhet të bëjnë pendesë. Zyra Wakfeno tërheq vëmendjen edhe ndaj disa çështjeve organizative, të cilat i përsëris këtu. Ka mundësi që disa prej tyre ju a kam thënë edhe më përpara. Prindërit duhet të edukojnë fëmijët Wakfeno në atë mënyrë që ata të vetëdijsohen që veten e tyre do t'i paraqesin xhamatit. Këtë ju a tregova më herët. Pra në çdo stad edukimi duhet t'i vetëdijsoni fëmijët që ata janë të dedikuar për t'i shërbyer fesë. Përveç kësaj, vazhdimisht këshillohuni me zyrën Wakfeno. Edhe fëmijët Wakfeno duhet ta pyesin zyrën duke thënë se ne kemi arritur në këtë moshë, në këtë fazë, çfarë duhet të bëjmë etj. Por nëse dëshironi të ndiqni dëshirën tuaj, nëse doni të merrni drejtime të cilat tani për tani xhamatit nuk i duhen, atëherë hiqni dorë nga dedikimi. Ato vajza Wakfeno që janë me origjinë pakistaneze, pra që flasin gjuhën arabe, ato duhet të mësojnë edhe të shkruajnë urdu, flas për ato që jetojnë në vendet perëndimore. Përveç kësaj, ato duhet të mësojnë edhe gjuhën vendase, qoftë anglisht, qoftë gjermanisht, pra përkatësisht vendeve të tyre. Ose nëse anglishtja është gjuha zyrtare e shtetit, por shteti ka edhe një gjuhë të tij, atëherë vajzat duhet ta mësojnë edhe atë gjuhë. Përveç kësaj, ato duhet të mësojnë edhe arabisht, pastaj të paraqesin veten për të bërë përkthime. Kam vënë re që zakonisht vajzat kanë më shumë talent për të mësuar gjuhë dhe letërsi. Prandaj ato mund të paraqiten për të bërë këtë shërbim. Po ashtu vajzat mund të paraqesin veten e tyre për shërbim, pasi të bëhen mjeke, mësuese, pedagoge. Këto drejtime mund të zgjedhin edhe djemt. Kushtoni rëndësi edhe ndaj këtyre drejtimeve. Dhe zyra qendrore gjithmonë duhet të jetë i informuar për zhvillimet tuaja.
Xhamati vendas të paktën 2 herë në vit duhet të organizojë forumin e këtyre fëmijëve edhe të vajzave dhe të djemve në të cilin fëmijët të udhëzohen për punët dhe studimet e tyre. Zyra ka një ankesë, thot që disa prindër pasi të dedikojnë fëmijët e tyre e pasi të marrin kodin e fëmijës së dedikuar, shkëpusin kontakt edhe me xhamatin vendas edhe me qendrën. Pra nuk mbajnë kontakt ashtu siç duhet. Pastaj kur kalojnë disa vite, kur zyra vendos të shfuqizojë dedikimin e asaj fëmije të caktuar, atëherë prindërit zgjohen. Pra kontakti i vazhdueshëm edhe me zyrën, edhe me në çdo hap të fëmijëve vakfeno. Pastaj është edhe plani mësimor që xhamati ka përpiluar edhe për djemt edhe për vajzat vakfeno. Më përpara ishte plani mësimor ishte vetëm për moshën e vogël, për fillestar, por tani ai është përpiluar për të rinj deri në moshën 21 vjeçare. Ata, pra fëmijët vakfeno, pra edhe të rritur, duhet të studiojnë këtë plan edhe duhet të marrin pjesë në provimet që bëhen në periudha të ndryshme. Ndërsa ata që janë në moshë më të madhe të thellohen në interpretimin e Kuranit, në interpretime të cilat janë botuar në xhamat në gjuhën urdu apo në anglisht, që interpretimi i Kuranit që është në 5 vellime dhe librat e Mesihut të premtuar selam të përkthyera në gjuhët e tyre, pastaj edhe fjalimet e xumas të dëgjojnë vazhdimisht. Kjo është shumë e rëndësishme, të shtojnë dijen e tyre në këtë mënyrë dhe pastaj të dërgojnë raportin e tyre hap pas hapi. Sekretarët vakfeno gjithashtu në disa vende nuk janë aktiv. Ata vetëm morën përgjegjësinë dhe po pushojnë. Edhe ata duhet të aktivizohen. Madje si vjet nga që do të kemi zgjedhjet, xhamatet të më dërgojnë raport që në cilin xhamat sekretari vakfeno nuk është aktiv. Nëse nuk është aktiv, atëherë edhe sikur të ketë vota me shumicë, atij sekretari nuk do t'i jepet kjo përgjegjësi më. Përveç plan programit të fëmijëve vakfeno, kemi edhe një plan program të përgjithshëm që është për gjithë anëtarët e xhamatit. Nëse në ndonjë vend fëmijët vakfeno nuk kanë plan programin e tyre, atëherë sipas moshës dhe gjinisë, ata mund të përfitojnë nga plan programi i përgjithshëm. Shumë pak dallim kanë këto dy plan programe. Kur edhe sekretari i edukimit edhe sekretari i fëmijëve vakfeno shërbejnë në sektorët e xhamatit, atëherë amirët dhe presidentët e xhamateve të ndryshme duhet të kenë vëmendje që edhe mund ta shkrinë këto dy sektor me qëllim të bëjnë një plan program të mirëfillt dhe të dobishëm për vendin e tyre, nga i cili fëmijët vakfeno të përfitojnë maksimalisht. Ky duhet të jetë qëllimi. Plan programin e fëmijëve vakfeno duhet të përkthejnë në gjuhë të ndryshme. Vende të ndryshme mund të botojnë në gjuhën e tyre. Xhamati i Suedis e ka botuar në gjuhën e tij. Për gjuhën frënge le të bëjë përpjekje xhamati i Mauritius. Kjo përpjekje të mos mbetet vetëm në fjalë. Madje menjëherë më informoni se kush mund ta përkthejë këtë dhe brenda 2 muajsh duhet ta përfundoni përkthimin. Të dedikuarit vakfeno për herë duhet të kenë në studim ndonjë libër fetar. Çdo ditë qoftë nga 1 apo 2 faqe. Më e mira është që të merrni librat e Mesihut të premtuar selam e t'i studioni, siç u tregova edhe më herët. Po ashtu edhe fjalimet e xumas. 100% vakfeno, djemt dhe vajza duhet të dëgjojnë fjalimet e xumas rregullisht. Përpiquni për këtë. Këtu në Angli një herë kam konstatuar gjatë një mësimi, sipas meje ishin vetëm 10% që dëgjonin rregullisht fjalimet e xumas. Edhe sektori vakfeno, edhe prindërit dhe edhe vetë fëmijët vakfeno duhet të kushtojnë vëmendje ndaj kësaj gjëje. Edhe organizuesit që hartojnë programe të ndryshme për vakfeno të bëjnë programe interaktive, sepse rritet kështu dëshira për të inkuadruar.
Përveç kësaj, organizatorët e çdo vendi të hartojnë një komitet i cili brenda 3 muajve të kontrollojë se çfarë nevojash ka vendi i tyre për 10 vjet të ardhshme. Sa misionar atyre u duhen, sa gjuhëtar dhe përkthyes u duhen, sa mjek u duhen, sa mësues u duhen. E kështu me radhë, nëse kanë nevojë për ndonjë specialist tjetër, sa specialistë të gjuhës vendase u duhen. Konstatoni dhe më dërgoni raportin brenda 3 deri në 4 muaj të ardhshëm. Pastaj zyra Wakfeno më pas të ndjek siç duhet për të plotësuar këto nevoja. Disa Wakfeno dëshirojnë të hyjnë në biznes, disa duan të hyjnë në policia apo në ushtri ose në një sektor, në një drejtim tjetër të kësaj natyre. Ata mund të shkojnë, por të heqin dorë nga dedikimi. Ta informojnë zyrën për këtë. Po ashtu, për fëmijët Wakfeno, në çdo vend duhet të ketë një komitet orientues të karrierës së tyre. Komitet i cili të vëzhgojë prirjet dhe talentet e fëmijëve për të shkuar në drejtime të ndryshme. Të njoftoj qendrën nëse ndonjë student ka talent të veçantë në një fushë të caktuar studimi apo veprimtarie. Pastaj është qendra ajo që do të vendosë që aty jepet leja atij studenti për të hyrë në atë drejtim apo jo. Përveç kësaj, siç u kam thënë shumë herë, që fëmijët Wakfeno kur mbushin 18 vjeç, ata duhet të ripërtërinë betimin e tyre të dedikimit. Me shkrim duhet të më dërgojnë betimin e tyre që dëshirojnë ta vijojnë dedikimin e tyre. Po ashtu, për fëmijët Wakfeno, xhamati ka nisur 2 revista, revistën Ismail, pra me emrin Ismail për djemt dhe revistën Merieme për vajzat. Kjo duhet të përkthehet edhe në gjermanisht edhe në frëngjisht. Nëse temat janë të tilla që vetë fëmijët e atyre vendeve të mund të shkruajnë në gjuhën e tyre përkatëse, atëherë ato mund të botohen. Përndryshe, materiali mund të dërgohet nga qendra që duhet përkthyer dhe botuar në gjuhët e tyre. Pra, të jetë edhe në gjuhën urdu, por edhe në gjuhën vendase. Allahu i Madhërisëm i mundsoft të gjithë ata prindër që kanë dedikuar fëmijët e tyre në Wakfeno, që ata të edukojnë dhe të rrisin fëmijët e tyre dhe të luten për ta në atë mënyrë që me të vërtet do t'i bëjë ata fëmijë të denjë për të qenë të dedikuar në Wakfeno. Allahu i Madhërisëm i bëft këta fëmijë prehjen dhe kënaqësinë e syve të prindërve të tyre. Edhe fëmijët, edhe prindërit duhet të kushtojnë vëmendje për të përmbushur betimet e tyre. Zoti ju amundsoft dhe me të vërtet ata të futen në atë grup, puna e të cilit është vetëm përhapja e fesë. Allahu amundsoft këtë. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.